janë publikuar në media disa biseda me Alma K dhe personit që dyshohet se ka paguar videoskandalin seksual në zyrën e Safet Gjicit. Audio regjistrimet janë në duart e SPAK dhe disa mediave. Një analist i njohur, dikur pranë Berishës dhe tani pranë Ramës, ka shpjeguar edhe historinë e fotos publikuar në gazetën Dita pak minuta pas shpërthimit të skandalit. Në këtë foto, shfaqet Alma K me Berishën. Po çfarë përmban audio regjistrimi? Në një moment gjatë bisedës, porositës i videos që dyshohet se është Abedino Ruti, i thot Almës, ik toja salës. Si pas gjithë fakteve të tjera lehtësisht të hetueshme, Alma i ka shkuar Berishës në zyrë në datën 9 qershor, 3 ditë pas filmimit. Fotoja e saj me Berisha në zyrë e ulur i përket asaj dite, ka dëshmuar analisti. Ai shton se pamja e Berishës thot qartë, mos na bëj foto. Po ta vini re, Berishën gjani dërmuar, i shytur në koltuk dhe i pafuqishëm t'i thot asaj, mos na bëj foto bashkë. Vet Alma e ka postuar qysha të ditë foton dhe ua ka dhënë dhe plot miqve të saj, shton ai. Safet Gjici dhe Alma K u dënuan të dy nga gjykata, ndërkohë që në media vazhdon të përflitet emri porositësit dhe organizatorit të kurthit seksual, kura ish kryebashkiaku i Kuksit.